Ja nuk e jep për të tjere kur ke konsumuar po ti jep makina po. Po këtu nuk ka për të. E se s'du që të nini që e të folë me njerës. Hajde shefi, hajde. Hajde mos se boll në ole sonde, bo. Hajde se erdhe mi shit kaj birë. Tash po ju ftoj të lokale mi u zjerr kaj birë. Po i dori, po i dori. E, s'mora që i dori, ha? Tash më kanë ardhur dhosh i da shtetin lot, që deshta po jeni të zonën me atë makinën, për atë si u erdha aty në mesalo. Ja, e, nuk na lejuar, jeni rum, jeni rum. Ha, ku ke marrë lokalin e? Unë këtu jetoj të 7 vjet. I ke me El Parubi. Ku jeti, i Simonit, a? Nipi. I vi Simonit. Për se aty na po një 4000 veta. Ja. Mos e pa më atje. Deshta. Ah, A kanë bo me do loqe. Ure. Snitch, pa snitch i pillit sa tam. Snitch. Snitch i nënës tane. Ha. Sigur i kena shefat e Shkodrës. Hajde herë më, hajde pini ka i birë në të të unë, keni të shku. Si e? Se dola prej shtëpiet më ardhë me ju përshëndet ju, i do, me 5000 shqiptarë të më pa. A je mirë? Si e ti? Si ke emrin? U, ç'është si? Okej, s'ka rëndësi. Më ndali. Gëzuar. Çfarë kishe nevojë? Ta janë ta shefat e lagjës tonë to. Asi gjave, që erdha me ju përshëndet. Ju me si e keni? Mirë, Eli, Parubi, Respekte. të rritë zotit, edhe ty. Shefi, Zotin. natën, ba. E pështova njanin e pse ishte i deshëm. Lënë e tikun i tha se e ka ardhë kë. Jepe 50 euro. Ja mos i marrin kamer, ta s'janë të marrë me lëshu. Ja jepe. Po s'janë të marrë me lëshu punën për 50 euro, se jena kamer këtu. Ha? Po janë të mirë policia e Shkodrës, se nuk erdha me ju bë gjatë keqe, mos ashtu erdha për qef, se na thonë këtu në policia, policia, hajde pini ka i birë me ne. Tek pulli El Parubi, mes lagjës. Ku je dërvishat, shifsha rëpt. Hajde, gjuj. S'deshën me pi gjo. E? S'deshën me pi gjo. Tek pullë, tash dole ke kushe e jashtë, sepse. A mani men që kam pas thanën? Nuk eci me blinda. Po i kena blindat. S'duket prej territ. Për inshallah kam drit. Po të shanë kozakë, shka e legend, unë shatë mu kozakë. S'ka shansë. S'ka shansë. Po pse, pse më tha gjashtë makina policit më batë me shku këtë në qutë prej, prej ka uqët? Ha? Shok, në këna birë me dhe policë. Shko me rri, shko me rri zdole dhe irë. Bo, bo, bo. O fratet pas ka metë edhe E prisha? Po godin sa e fund prisha, e fus vetë. Se më bëni. O zbërate. Ne, më sëmi. Ka me dhe ua, këshërë. Ne shkohet e kena të të pazarë. E, rregulloj, No. I thënë të të dhe na kena kështu të të pazarë, dhe ua këshërë. A fiku a më? Se të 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 ma. Të gjë më shumë. A i go quna, a i bëna, a i bëna boll. Ato me mbje me frikë zvinë. Marre, qa marre më shok, atë kam dal bëth jashta. E ti ka lënë nafta. Kush është? Marre, thot njoni. Po marre për qa? Ti more këtë s'ke po shpirin. Marre. Qa marre të bëna? Frikë më blok bashkë, mos e marr më ata për marr faj. Po dhe ai orë të njek në internet. s'ka? Oh, spion, thot, tash se shkove te policia. Frikë mos do me kalu kohën ata se s'kan do me pritë rrë me shku me çupa politeknik, po frikë, se ta për rrugë. Po frikë. Më morë dhe da. Më thash se më erdhën mu mërë, se ishin pes makina, shkova për Gallat. Edhe më njifshin, më dhanë dorën. Njëri nuk ishte shkodran, edhe tjerët më njifshin. Çunat mirë, bëjnë punën e vet. E pështova njërin si ishte... Me piçë edhe edhe. Qa është e Allah, i sekund. A, merë i sekund. E jam live, o lëk. A ka për glajdin? Qo se ke ka po të marrë, vlla. Qo se ke ka po të marrë. Ha? As çoj drishtit sa mi që dërënë. As çoj drishtit. E, thot kë shoku jem, thot, as çajin e drishtë, thot, se, se dërën zemit, jo më me pi. Do të më ra pak më poshtë. O Nina, Nineta, tujtë zoti, për që me rru për këto legena, këto hajduta, këto legena që marrin e shesin femra në për Dubai e në për anej, e vinë e vjellin go fund dhe shqiptarë bëjnë si të smur, edhe kur ju del ftyra, o Top Channel, ka për lajmin. Alex Visha, kry hajduti i gofondeve. I gjithave, edhe shtëpive. Sami Dubai, që hiqet miliarder. Kry gofondi, kry hajduti i gofondeve. Ka hell 1 milion dollar me më kap mu, a unë jam në rrugë për ditë. Sami Dubai, ej, Spaku, policia shtetit. 1 milion dollar ka hell Sami për mu, ej, Nuk duket se e mirë. e, mos më thoni mu mrapa, pse e gjujte? Ha? Je, po them kur thoni. O, Spaku, Ne ne mos me thoni mrapa, qa bane, se jam vetëmbrojtje. Ju tregoj. O, FBI-a, Amerikës. Mos më thoni mu mrapa, pse ja shive rëp? Se unë ja shi rëp, ati dhe Aleksit bashkë. Po mos më thoni mrapa, pse e bane? Mos më dënoni mu 20 vjetë, o kara. Ka zërë më të kanë lënë lajm budall, thotë, budall s'kam çfarë bëj. Kanë fut 1 milion dollar për mu, unë jam Shkodër. Ta dini ju, Spaku, edhe ti FBI-a që jeni. Kur të më vinë, do ju shi rëptun. Mos më futni në burg mrapa, mos ja shini rëp. Po ju tham se unë jam djali mirë, rrim punë teme. S'dal mira ku në qafë. Më jeni men ju, o, prokurora, gjykatësa, qa jeni? si do thonë. Po ju tham këto. Po bora. Ne vetë, ne vetë. Mos kemi fjalë tjerë mrapa, pse e bane? Po ju them, Sami Dubai ka fut 1 milion dollar për mu. Me do juksa. Prej prej. Ke shtypet. Me do juksa, me do burgje, firje, ku di unë, ku shivaro. Jo morë birë. Po, o shoka, mos bërtit o vlla, se jam live. Tu jam të foli gjë serioze bu. Shia mutën. Angjut, mos thoni nesër Mos tash next time. El Parubin Top Channel T'ja japim 30 vjet burg. Mos e bani. Se Sami, Sami Sejdaj, Sami Sejdaj, që Amerika e ka nxjerrë në kërkim, Ik më herë. Tamam emër të kolit. Amerika ka nxjerrë në kërkim për çka ka bë. Emër sanduiçi do, Sami. Mua në mos është fix për sanduiçin. Take one, one, one for free, brother. Bravo, po, se me y. Sami. Në një një ke folshë. Një Shqip. Anxhu dore, Spaku, FBI-a, Skuadra Mobile, Milanos, qa jeni ju? Ky zotëria ka fut 1 milion me më gjujt mu. Unë ja gjuj edhe gjujtsat. Mos më futni në burg mu, vlla, se unë jam të lejnë shtëpi teme. Kur të vin, jam të të me mbrojt vetin, trupin. A kuptoni? Ika të është, s'tas ma për ta. Kurva internetit, që marrin fotografi grash e fëmijësh e i nxjerrin aty për me ul fytyrën dikujt. Më ul fytyrën mu me fotografi grash. Po, gruan e kam të shtëpia. Ti s'din ku e ke, ty e ta shi dërnjaja. Na kupton, për shembull, Alex Visha shkon një herë në muaj në shtëpi. Më fal, sa harrova, një herë në vjet. E ka do gruaja. po. Ja shin lagja. Unë flej në shtëpi për natë. Klajdi Kurti i ka s'ka gru hiq, ja kanë qinë në sy. Ky tjetri i ka do gra për Zvizra dhe ja shka ka shkardhuj kaj Zvizra. Ka gra shumë se kanë Këta më nxjerrin mu gru në në TikTok. Edhe ajo pëlqen, është e bukur, yllër është. I love her and she loves me. Ti nuk di ti më shpjeguar. Me, si i dhojnë, e dua dhe më do. Punë e madhe, kë nxjerr foto. Shif sharëp. Ziti më shpjeguar. Këta i kanë gratë të shtëpia, kurse ky është kunati i tyre se jo që gratë tyre, si ta lëshoj tyre. Aleksi i tjetrit. Ju ble shtëpia se ju që gratë. A kuptu? Vazhdoni me foto, jepni pak reklam. Grus teme, sa është këngëtare, super. Në ka zanin pushk, kur kënon. Sidomos kur kënon për motrën e Klajdi Kurtit, ka po vjen more që në mula, se ja shin krejt malësia. Kang. Edhe kjo kanga tjetër, Hajredin Pasha, ku ma le ushtrin, si ta ka kap motrën krejt ushtria. Dhe që e futën një gjëjnë i pak kang, kurse për krejt shqiptarët, shqiptarizmin, kënon kangën, Thret Prizreni më i Shkodër, kanga më famshme në shqiptarizëm. Edhe vazhdoni, nxirrni fotot prap. Unë s'kam desh me përfshi familje këtu, po nuk jam i vram se po më del gruja apo baba nesër këtu, se i kam të nërshëm gjithë. Ne i respekton ta Shqipëria, kështu që vazhdo ti Alex Visha, sponsorizo prap. E aty Dor Visha që theja shirëp të elën, të shirëp të motrat. Edhe unë ja që A, edhe ky shoku jem të qinë. Edhe, kreu muhabeti. Ju dua shumë, pa e mylli se ka kalu pak birra nga koka, du të me e myll se del Sami nesër, thot ka pi Eli, pijaneci. E kur më del pija mu, tham, a, qa bona. Kupton? Ju dua shumë, ju përshnes. Love nga qyteti Shkodrës, Shkodër Locja, qyteti më i bukur në botë. Ju përshnes edhe ju që jeni jashtë Shkodër, nga unë dhe nga gjithë Shkodran. E mirë. Ju rujtë Zoti gjithëve. Alex Visha, lokacionin e din. Dash me ta qu prap, ta qoj prap. Është sa i dorë piçka, gam gam. Ti me me qa e kishe no one qa ishe ti, hiq atë videon se i do të bë video koti, të thot ajo një ashira për të El Paru jam të i në Shkodër, se s'ka arë në Shkodër asnjëherë. Se të rrugën. Se el parubi atë shirëp në Shkodër, në Tiranë, në Kamz, e ku t'jenaj. E po anzu të shkodër, të rrugën. Ciao, be.